Koleg, besoj të gjithë jeni njohur me lajmin shumë të trisht të ndarjes nga jeta të akademikut Recep Qosja, vepra e të cilit nuk janë thjesht vetëm libra, po janë një kontribut i pazëvendësueshëm i kujtesës tonë kombëtare, i ndërgjegjes dhe dinjitetit tonë si kombë. Prandaj është shumë jetike në kuptimin e respektit për një nivel kaq të madh të kontributit për Shqipen, për shqiptarin, të vlerësojmë kontributin e pazëvendësueshëm të këtij akademiku në kërkesën bazuar në rregulloren e kuvendit, që në një moment të caktuar kur ta vlerësoni ju, zoti kryetar, kur kjo sallë të plotësoj protokollin e nevojshëm të një momenti të tillë solemn gjatë ditës së sotme, ta kujtojmë veprën e tij, duke mbajtur 1 minutë heshtje, siç jeni njoftuar, familja e tij ka njoftuar që nuk do të ketë ceremoni zyrtare, ndërkohë që familja ka kërkuar privatësinë, por në vlerësim të kontributit të vlerës historike që ky personalitet mban, besoj që është në dinjitetin e kuvendit nga të gjitha grupet parlamentare në drejtimin tuaj të momentit kur do të caktohet ta mbajmë 1 minutë heshtje. I paharruar qoftë kujtimi i akademikut Recep Qosja.